Autoriteti i medjave, audiovizive, ka reaguar pas skandalit të dy ditëve më parë në përputhën, ku përpas ofendimeve në komunikim nga një pjesë konkurrentësh, Lea goditi me shuplak irisin. Por edhe përputhën ka marrë një vendim të prerë, zbulojnë në vazhdim të videos. Mos harrën të bëni subscribe channelin Shqibiz, që të informoheni me lajme nga showbiz shqiptar. Autoriteti i medjave audiovizive ka shkruar se kjo është disata herë që i tërhiqet vëmendja për puthën. Mes të tjerash në reagim thuhet se kanë kërkuar që të shtyhet orari transmetimit me qëllim mbrojtjen e fëmijëve nga efektet negative të ndjekjes së këtij formati. Reagimi plot i tyre. Në përgjigje të ankesës tuaj, drejtuar autoritetit të medjave audiovizive, në adresë të epizodit e emisionit Përputhën, transmetuar në Top Channel me datë 14 dhjetor 2022 në orën 16:15 minuta, referuar dhunës verbale dhe fizike, të ushtruan nga njëra prej pjesëmarrësve, ora 16:50, ju bëjmë me dije se më poshtë vjen. Autoriteti medjave audiovizive. Gjatë këqyrjes së përmbajtjes audiovizive, përkat se ka identifikuar shkelje të rënda etike gjatë diskutimit midis pjesëmarrësve, i cili pas e lejohet të jetë agresiv, përshkallëzohet në dhunë verbale dhe degeneron deri në ushtrim të dhunës fizike. Autoriteti medjave audiovizive njofton subjektin audiovizive Top Channel se ka nisur procedim administrativ sipas parashikimeve të kuadrit legislativ dhe i kërkoi atij heqjen urgjente të përmbajtjes audiovizive për kace, ka ritransmetime dhe kanale zyrtare në YouTube. Shkruan ndër tjerash autoriteti i medjave audiovizive. Ditën e djeshme, situata doli jashtë kontrollit në Përputhën, pas takimi që Orsiola pati me Donaton. Irisi nuk arriti të përmbante vetën dhe filloi të bërteste kundrej Orsiolës. Debati degradoi akoma më shumë, kur përfshi Lea e cila goditi me shuplak i shoqin e saj të ngushtë, Irisin. Pas situatës së rënd të krijuar në studio, produksioni i Përputhën ka vendosur të pezullaj Orsiolën, Lean edhe Donaton për një kohë të pasaktuar. Ndërkohë për fatin e Irisit, nësa ajo duhet të pezullohet apo jo, do të vendos publiku.